Në praktikën e adhurimit ortodoks, festat e mëdha, të cilat I kushtohen Zotit, e kanë lidhje me shfaqjen e tij të mbinatyrshme, kanë një përgatitje dhe sigurisht një festim më të gjatë pas festës. Pikërisht e diela sotme I kushtohet momenteve përjetuese të festës së pagëzimit të Zotit Jezu Krisht në lumin Jordan, e cila u festua më 6 janar. Dita e sotme është jo thjesht një kujtim I kësaj feste, por një vazhdimsi e saj. Kjo ndodh për faktin e thjesht se pagëzimi I Jezu Krishtit është sa ngjarje e shenjtë për momentin që ndodhi, aq edhe e shenjtë dhe e rëndësishme për kohën e vazhdim. Pikërisht, dita e sotme I referohet vazhdimësisë së festës, ku drita hyjnore shtrihet jo vetëm në njerëz, qytete e krahina të rëndësishme, por edhe në njerëz, qytete e krahina që kishin mbetur të mbuluara nga pluri I parëndësisë së tyre. Për të na bërë më konkrete këtë, Ungjilli sipas Mateut na tregon për qytete dhe krahina, siç janë Zabuloni, Neftali dhe Galilea, të cilat jetonin të mbuluara nga arsira e padijes, pasi besimin tek Perëndia e kishin zëvendësuar me perëndi të tjera të rreme e me një jetë të shturur e plot mëkate. Gjithashtu Ungjilli na tregon për njerëzit e parë që thirrri Jezu Krishti pas pagëzimit të tij, të bëhen djegësit e tij dhe apostujt e tij. Këta apostuj janë Pietri, Andrea, Joani dhe Jakovi, të cilët nga peshkatar peshqish u bën peshkatar njerëzish, nga persona të thjeshta asaj kohe u bën persona që ndryshuan botën, pasi me predikimet e tyre përhapën mesazhin e shpëtimit në të gjitha anët e botës. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik kanë kremtuar sot ditën e Shëningjinit. Shëningjini ishte ndër papët më të hershëm të katolicizmit. Prej vitit 138 deri në vitin 142, ai drejtoi fen katolike në mbar botën. Ati I atribohen mjaft për zhvillimeve të mëvonshme të fejes katolike, duke përfshirë këtu edhe vendosjen e hierarkisë së kishës.